Ua përcjell tani të tjera zhvillime të ditës, pak më e qetë duket sot situata e zjarreve në Kukës së Shqipërisë, aty ku dje zjarri shpërtheu fare pranë tunelit Kalimashi, duke rrezikuar komunikacionin në rrugën e kombit. Pavarësisht situatës me zjarre edhe në vendin ton, në orët e vona të TSN-s në ndihmë Shqipërisë i shkuan edhe forcat profesionale të sigurisë së Kosovës dhe njësitë të zjarrfiksve, të cilët po punojnë për ta normalizuar situatën. Edhe ditën e martë vazhdon të jetë e rëndë situata nga zjarret në tunelin e Kalimashit. Forcat e sigurisë së Kosovës ndodhen në territorin tjetër pranë fshatit Shëmri të Kukësit, aty ku zjarri ka dalë nga kontrolli dhe rrezikohen edhe disa shtëpi banimi. Shqipëria dhe Kosova i kanë bashkuar forcat për ta kapërcyer situatën e vështirë që u krijua nga shpërtimi i zjarreve pranë tunelit të Kalimashit në rrugën e Kombit. Kjo mbështetje nga Kosova është vlerësuar lart nga ministri i Shqipërisë Niko Teleshi. Dua ta falenderoj ministrin Armin Mehaj, i cili ka qenë vazhdimisht në komunikim me mua dhe vazhdimisht në alertë dhe i gatshëm për të na mbështetur. Shumë e rëndësishme do të jetë mbështetja aty sot, sepse nuk janë pak, por janë 66 trupa dhe 9 mjete zjarrfikës, bashkuar dhe me trupat tona, besoj që sot do ta vëmë në kontroll të plot, shpresoj zjarrin në majën e Prunës. Kur kanë kaluar më se 24 orë luftë me zjarrin, intensiteti i punës nuk ka rënë as pak për lokalizimin e zjarrit nga toka dhe ajri në njësinë administrative malzi. Ndihma dhe profesionalizmi i ardhur nga Kosova dhe forca e sigurisë së Kosovës dhe zjarrfiksve me automjetet e tyre është vlerësuar shumë edhe nga kolegët e Shqipërisë në këtë kohë kur në çdo vend ka zjarre. Vlerësoj shumë nga forcat, nga kolegët tanë, i vlerësoj dhe kanë një mod maksimale nga ana jonë të mbështetën në këtë periud emergjensë të tjetë zakonshme që kemi. Sa shtëpi janë në vezi? Kemi gati një lagjë është në 10 shtëpi dhe i tjetë është në 7. Është hapu zjarri në 8 shtëpi? Është në distancë të një, të konsiderueshme, por në momentin qasë në mund të apërë. Prefekti bashkisë së Kukësit Zenel Kuçana shpreson shumë se bashkë me forcat e ardhura nga Kosova, situata do të normalizohet. Po vazhdojnë për në bashkëpunim të ngushtë me një menaxhim të shkëlqyer në detyrimin e operacionit që shumë shpejt të zjarret të vijnë nën kontroll. Deri më tani janë ndjekur mbi 200 hektar me bimësi dhe dron pyjor, ndërsa në rrezik ndodhen edhe disa banorë në lagjet e Malisë. Sipas Peleshit dhe Kuçanës, fal angazhimit maksimal, komunikacioni është zhvilluar normalisht me pak pengesa pas ditën e së hënës, ndërsa u eliminua bllokimi i rrugës së Kombit në tunelin e Kalimashit.